Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani pas fjalimit në Parlamentin Evropian ka folur për zhvillimet politike aktuale në Kosovë, kundër të tjera ka konfirmuar se qeveri e Kosovës është duke përgatitur një draft statut për asociacionin e komunave me shumë serbe, dhe se këtë draft do tjetë baze diskutive në Bruxelles, përsa i takon themelimit të asociacionit. Si pas Osmanit, drafti do të bazohet në vendimin e gjykatës kushtetuese dhe në qëndrimin e shteteve të bashkurat e Amerikës. Osmani po ashtu shpre optimiste se situate e fundit politike në vend vend do të te dhe se Kosova është në rrugën e dur për të te kaluar sfidat. Janë disa detaje që duhet të diskutohet, por kam besimin e plot se kjo sfid do te kalohet, sepse rruga për para duhet jetë rrugë e përbashkët. Në të njitë nko duhet a kuptojmë që Kosova është e ndërtuar në bivlerat që ka dhe vetë bashkimi e Europian, ka theksuar presidentja e Kosovës.